Sa her o gjësh, mu e merë mali. Unë vi me ta po varen, kam shumë mal me ta po vbalen. Nuk ka dhe që nuk shkoj të vurri i gjyshet. Kjo ka në andër prej kur i kom pas 5 vjet, unë e kom pas një andër me realizu, me botu një liber. Po gjithmonë të shkru poezi me një fletur e dikon, të i lanë anash, se atër edhe nuk kem pas për me shtyp një liber. Ta shte, kur e mura lajme që kam i shpretri dëshira, duke me ndu që mu e mungën 2 sene që onë dhe andër i kom pas prej e vogël, edhe kom shprej dëshirën për ndërtimin e shtëpisë edhe për botimin e librit. Kur kom marrë vesh se botimi i librit të realizu, jam dje jashtëzakonisht mirë, sepse unë kom pas shumë poezi, shumë dëshirë me i shprej poezi të cilat i kom shkru vetë. Unë e kam kana babit gjyshin e vdekur edhe ja kom shkru një poezi. Kush ma të mirë e ka zonin, kush ma të ngrot e ka pranin, dora ti për mi foqe, si me mprek një me loqe, gjysh me këthy një erat ku, goja jo të kur s'ka thon ju. Gjysh jem, dur të tua kam plot kujtime, ty t'kam dasht mas shumë tim bot, kam shumë mal edhe shumë lët. Sa her o gjysh mu e merë mali, unë vi me ta po varin, kam shumë mal me ta po vbalin. E kom pas për zemër. A ka qenë për krasë jëtë më i madhë? Në momentet kur unë e kom dollë me shprej dëshirën për shpitri, a i vetë se nuk u kanë. A i tash të po. A i tash i bën 3 vjet që ka ndru jetë. Unë jam rëzit shumë një zakonisht kur a i ka ndru jetë, sepse gjithë mund më ka dhonë kur a jo. Edhe për një sen ma të vogël, më ka shty për me shku ma lartë dhe të ndru jetë ma ka bo që unë e di që të kime arrit dikon. Edhe gjithë mund. Kanë qenë këto fjallë të ti të fundit? Po. Që ti ka thënë? Po. Ta shkuri kujtanë sa të përmalojnë? Shumë. Shumë, nuk ka dhe që nuk me me shku, nuk ka dhe që nuk shkoj të vurre i gjyshet. Me i thonë që sa shumë du, me i thonë që ku ku ma rritë, me i thonë që ta kom qua ma një tim venë. Njështë dhe kojnështë malë, për me e pufë dhe njëherë me e përqafë, mund një sigur të në krarurin e ti. Na, kur kemi qenë të shpia e vjetër, kemi pasë atë kushtet e fështira, a i gjithë mund mi ka realizu dëshirat. Jo që babi ju, po, ama atër nuk kemi pasë. Gjithë mund gjyshim, kur e kom kërku babit një kukëll ose një diqka, e karë gjyshja të të gjomi, më kërsit kënë gjami dhe që kukla. Kur se unë jam mosanike edhe me qikat mingjës, bleshim puma, tana e pake që mu pun pëlqenë, më therë ke ti kom bledhë dhe ty e unë të shku me qafë, jam ka dhonë të kulla. A i nuk ka pas qef që ti me lakë mu, po se mundje në shkallume asë njëherë. Po. Edhe për ato, ti ka ofru gjitha ato që ti ke pas dëshirë? Po. Për atë arsye unë e shumë e kum dashtë edhe e du ala edhe shpresoj që më botën tjetër me u taku me ta edhe me i tregu që sa shumë unë e kum pas malë për ta. Po më se e la qëfar fjallë të bukra